në sërri është një pjesë dhe që në imitem e parës me i tregu si sjem frejka sa ka zborra vetës, nuk du t'i baj hienave qefin dhe mi gjitha kam një raport shkelqyshëm me këta djemë të cilet përqafojnë në rokëm dhe lutojnë gjithë bashkë. Të të kishin ba mirë të vinë gjithë të e të banjë si të banjë sportistat bashkë me stafin në dhomët e shvesit të rrinë vlasnisë afer sepse realisht ka nevoj për ta. Do të shofje që do bëjën e para punës dhe e dyta punës natyrshëm që nuk do dërzojna me mundësi që kena me këta djemë, me shumë probleme dhe mungesësh e dëmtimesh e tjere tjere, me gjitha te, kjo është kontingenti, kjo vlaznia, nuk kam që thama së legjujtë fjallë për këta djemë, me mundësi që kanë janë të bëjë maksimumi dhe duhet i vlerësoj maksimalisht. Dyshimet nëse du të vazhdojnë të apo jo punën me ekipin e Vllaznisë kanë rënë poshtë. Para ditën e sotme, trajneri Armando Cungu është paraqitur në fushën sportive Reshitrusi dhe ka drejtuar seancën servitore. I pranishëm aty ka qenë edhe drejtori sportiv Eugen Zeka, i cili është parë të diskutojë gjatë me trajnerin. Vazhdimi i punës nga ana e trajnerit aktual të Kuqëbluve. Sigurisht që është një lajm i mirë sepse Kuqëblut ndodhen në një moment të delikat të sezonit, pikërisht 2 ditë para ndeshjes së kthimit qëre finale të Kupës së Shqipërisë të Utën dhe po ashtu edhe para sfidave shumë të vështira që presin ekipin në kampionat. Ndryshimi mundshëm i trajnerit do të krijonte jo pak probleme tek Vllaznia, ndonëse administratori Gjurezi në media është prirur i gatshëm për të gjetur zëvendësuesin nëse Cungu do largohej. Gjithsesi e rëndësishme është që ai ka vazhduar punën sot me ekipin. Të mërkurën në Durrës, Vllaznia e pret një takim shumë i vështirë dhe për këtë arsye të gjitha palët duhet të punojnë së bashku për të arritur këtë objektiv të parë, kalimin në gjysmëfinale një herë.